Edhe këtë vit gjasat për fillimin e punimeve për ndërtimin e një terminali autobusësh në qytetin e Shkodrës janë të pakta. Nevoja një terminali është domosdoshme, kjo për të reduktuar trafikun që krijohet çdo ditë nga ndalesat që bëjnë autobuzet urban në qendër të qytetit. Dhjetra autobus dhe fugon që vijnë nga qytete të tjera, por dhe nga shtetet e jashtë Shqipërisë, bllokojnë çdo ditë qendrën e qytetit, duke bërë që lëvizja në ato rrugë për makinat e tjera të kthehet në sfidë shprehen shoferët. Besoj që është shumë shqetësuese sepse këtu vin gjitha autobuzet nga gjitha rrethet, jo vetëm nga rrethet, po edhe jashtë vendit ton, si nga Kosova, nga Gjermania vin, edhe nga Polonia vin. Domethënë nga shumë vende vin, edhe këtu bëhet një katahur që s'din me kuptu kush. Atëra s'ka faj as policia, s'ka si e menaxher. Rritet lëvizja e njerëzve, rritet vin, shkojnë autobuzat, kështu që rritet fluksi. Pa tjetër, blokohen, sillen autobuse se nuk kanë ku parkohen. Pa tjetër, që vënë edhe këtu në qendër, parkohen në qendër, të cilën në një rreth rrotullim është me rregullore nuk duhet munal as një mjet. Por mungesë terminalit, ata do të detyrohen munal. Duhet vendosin bashkia vetë për bashkinë. Për me rregullu qarkullimin i tu, mos mu ba, dhe me thangë ngarkes. Një terminal, kjo krye qendër e veriut, se s'ban duhet a ketë. Unë ja kërkoj edhe një parkim në toksor, ne jene shumë mangët me parkimin në toksore. Pa jashtë masët terminuse, mu më pysi njësit ku është kja, ku është kja, ku shkohet tuk, ku shkohet atje. A jashtë një stacion adreset për me marë drejti mullëtar. Shkodra është një vend turistik, këtu dynën njërësit, dynën edhe munges e parkim që jemi qisë ndorë ku milon makinen. Prej vitesh ndërtimin një terminali autobusësh në qytetin e Shkodrës ka mbetur në kuadrin e premtimeve dhe projekteve në letër, të cilat nuk dihet se kur do vijnë në zbatim.